Lalari mëgjën, ka mishtë të penevele. O fike, folimi asaj sorë state, folimi të mirë ligojë se në qmini, për në gjithë i vidat mi. Për përshomi drejtë, përsho, mërë drejtë mërë. Qa keme e qupën ti? Atë marë e kë karantina, e të krisë e bëthë në që kërën shpit vetë. Qate, në qmini me e në kom shikë përde. Ore ti, qa keme e qupën? Që do me qemon ti? Lëre qupën të këndoj, se po këndon këng franceze. O, se janë kejkja ta. Edhe? Po kalon në presion bota, o zoni. O, fike, ja presion mi, po depresion. Nga presioni rjedh. Nga presioni rjedh depresioni. Eral, da, me qupën. E taj këm për të dekur, ma e menë. A do i folë të tje për të shohë e mundë të shi. Pa përshami për tem, idiote! U ti thua idiote ti, more. Nuk e komentimi, ti thash asaj për tem. Asaj për tem ti thas të ligjon në qmeni. Po qke me qupën ti, lere të këndoj, ua! Ke qef për shera po si? Fike, për ti se kuptot një jam stresur. A kuptot që thuhet mi, 65 vjetë, i nëllët i këput koronat. Nuk të kap ti, mo jo, nuk në kap në ripa frikë, nuk në kap. Fike. Ha, mo s'ki frikë o njeri. Nuk në kap, po mos dalë nuk në kap mu. Po, nuk do dhe dalësh, ri këtu bërënda dhe ri ratë. Ashtu, ha? Mo s'ki frikë fare, o zoni, në ejnëte o njeri. U po buje o bobo. Fike. A duke mund që kom frikë? E duke shpat. Se, unë nuk duhet të kem frikë. S'duhet të kesh frikë, fare. Ja. Fare s'duhet të kesh frikë. A po të kem frikë. Po fare nuk duhet të kesh pra. Frikë jo. Frikë jo. A siguri po. Hiq. A fike. Siguri po e në frikë jo. E nga të rëgjonat. Bo të pagu e sigurimet pa... Ja, hu, hu. Lala! Ah, të bëtë të halva ti! Aman, aman! Hello! Mojdo! Te qaj! Aman, aman! Do vi! Lala! Po nuk është ashtu mi sështë kongë për ty kjo! Po që do mi ti me këtë kongë? Po këtë e në kongë dëshnimi? Këtë e në kongë për mishkëmi? O pëse, zotrote, kur këndoje, o një zete pe së gërsheta. Spetë për që të pakë. Do vi lalan ka vaj. Tarararan. Ashtu, me lot, moj do t'i qaj. Tarararan. Me lot, moj do. E shikon që s'ke frikë? E shikon sa mirë që je. Ja, mirë. Do vi, lalam, kavaj. Tararam, me lo, moj do të qaj. Tararam, do vi, lalam, pekin. Hacana! Hacana! Mos! Mos, lami. E, dile, folj. Lami, lami. Hacana! Lami pjaneti. Për i këtë dhe që të... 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 Nuk i që të është korona që i këtë... E dile foli me këta soqërojështë i të lofta gëpën... I këtë mërë drejtë i kaptinën të atë... I këtë së korona që i këtë... I këtë fremë... I këtë mërë të shimë... Hacano! A më dilë të një foli... A fiqe... Shpirtë kam... Amon... Dile thuj në gjo... Dile futi i rrenë. Qa t'i thema njeri? Thuj që t'dushti. Amon, vetën t'i ki. Hacano! Pa, si t'i thema? Thuj që sa këto thuj. Kjo mellës, thuj që është trafik. Ha? Thuj që është trafik. Këtë trafikon, këtë lajke. Nuk dalin do t'mili ngonët, që këtë trafik. Këtë shkaj trafik. Hacano! Ja se dalun. Fike, me në e gjo në thuj. E mirë, bëj si kur fliti. Amon, ha. Në nësa budalak jam. Ola, mo. Pa, fike. Ola, si u gdhit, mirë jeni, o. Mirë, mirë. Mirë, mirë. Kë koma të zonin? Ah, ma vria hun për zonin. Shumë rënd ka qënë gjithë natën. Me një kol, me temperatur. Djerë 4 ere kam druar gjithë natën. Po ma heqe dhe barku shaplamakun. Fike, fike, që e të më thonë.
Hajde mi figje, që të të vlaj jo, taj të troni vetë. Urdra? Se... Këshumi, të kalume, se të... Faleminderit, vla, faleminderit. E bëni kujdes, dhe ju. Friki jo! Qekës mund zoni me. Pa kujdes, po. O tafe! Më duke të se këput zoni këse rrave. Dhe kështi shala. Në hoqa. Shift mordet në shift, talak. Se ma taks, mi, se ma taks. Se di gjova, që fuqos mund? O, si ka ca ku të drejtë. Urdo. Kujdesi që që zoni me. Dhe kështi shala, ha. Qa ke me që për ti marri frika ta ku të... Nuk të gjenë gjë, jo, a bërë! Për hikë të drejtë mu, hikë të didik në një ka balkoni si në kveme të vdeson. Po ma e buk muare, ke parë gjë zogu ti të citëroj për të hengri grur, edhe u... Oke ma, të bëf të halua, i ke këndohë në balkon, po mos më ri gjithë ditën atje. Se i këndohë në, nësa ba më darë, ku shë di qa do thonë dhe kam shinë? Me halo, po këndoj me për esh njerë, ja ty që vdes me dëgjojet me shikoj mua, aty të balkoni pra ndërri. Jale. Jale me, oj të majnë në shikë. Jale. Po hami në shalo, ajtë. Ajtë, abe, rabi. Mi të zhati ma fa. Shef me. Ajo atje me gjusë lyka. Hej. O tu bëf të halua ta gatovësha në balë të diganit. Pa i budalaj lages, moj budalaj këtë. Pra të këndon ti, moj. U qëve duke kënduar Franceske? Pa të është se më qëtë muaj. Budalaj, e, budalaj, ne mos më diga të. Lake, hajde. Le tani, hajtë do dhe kyre. E zoti, ma se... Mani, mani, shife, shife punë të. I shikon sa Afrika të sakë kështë. Lere, nuk të gjenë gjë, e. Nuk gje gjo, jo, ashtu është. I ka cakë në regjit. E mërë, drejnë, mërë. Pike, o tafa, o tafa. O tafa? Tafa, tafa. Së shoku im tafa, a shyti, foli. Shpirt, ka më qafë. Foli, ti qati se mund. Qafë shmu. Thuj që zoni ka netë më gjithë natën e napa gjume, ka zonë gjumit të shi. Ha, më qafë shmu, shpirt, kam. Ha, a manë se s'kom gje me ta. Janë kota të zinë që bëjnë, rrë, rrë, rrë. Alo! Ajlo, o me të thono. Jam fiqë, o ti, tafa. O fiqë, që bone më, mi e? Mi, e, zoni ka qënë natën pa jumë se ka parë një film. E ti, e ti, e më të lomi. Po, keqë më tha, e? Ku është tha? Lomi pra më tha, o keqë. Jo, si kokra e mollës është. Pa i kishe thonë lomi ti që ishë keqë zoni. Po jo, bëra kamer të fqetë. E mirë, mirë, mirë. Ka ka. Lutem, i thuj se sela, vdiqë. A një qonë mi? Një telefon. Ja se u zgjua dhe gjoj që ka vdekur sela. E thonë. Alo! O me të zonë. Më tafë, o me, të një gjoj va friqen. Pish selam. Si pish selemi? Qapati me? Në që? Në kokë e ngropë më. Ja me kokë ngropë? Po. E? A po është përbarim në të qa ujtë? Qa është kjo? Një minutë. Qa është kjo kokë e ngropë? Në kokë e ngropë. Hop, top. E mëra vesh. E? Ke mos ka vdek nga korona mi? Jo më jo. Në kokë e ngropë. Pa po është nesër ka ora 10 i shkojnë barim. E? Ose le e le e se s'lejojnë shumë njerës. Ba. E? Oh. Ajt zonë ose një gjona, mi, një pashë, një pashë. Ajde, shtetë, shtetë. Ashtu e kështë të shkrojë, tuk të një qatë. Si vdikë ka robi ashtë? O, pse? Si që u bojë, zokë? Si vdikë e këtë të sekoti? Ja dha, pam, pam, miku. Si e dha, pam, pam. Ma e umërzitre, gjagjit zoni, kur të vdetë shti, unë do të kushtoj një këngë. E vdek ti isha Allah për të të... Mo, ka keme që për ti? Kështë të tomë, më të kongë. Prika cak, nuk të gjenë gjë. Ashtu vdik, hop e top. Të zvdes njeri ju hop e top. E më të kotëmi. Si me vdik nga njeri ju kom të shikotëmi. Këtëmi për pasku një u farë. Si me vdik se robje shumë. Që të thonë, për të minot mu. Zoni, të ka kapur stresi madho shpyrt. Fli pak gjumë vlidhë veten. Nuk kom stres fare për të... O qa ke? Për vinot, si vdes robi kështu, kokë në grop, që shkëmi? Po në ka shkuar zoti, ku në ka shkuar? Hop, hop. E, qa ti vdes? Të maj një qik feruze në telefon. Iska robi ashtu, po, shumë e të ditë. E, ma mos u shketë sa, se do të rritë të tensioni. Tafa, o tafa. Një, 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 një,
fiqiret janë fiquaj zonit. Aman, mërse i ka hypur një shketësimi madhë, i ka vajtur të cioni 22, po deshe pas pak, merën telefon dhe gjenja arsye që ka vdekur Sela, mos e lërë po keme grobë, të bëftë të motra, është shpirti motrës, miru pafsh. Miru pafsh. Të fala ke nga Feruzea, Mirjan. Ha, që thërë të shjerë, si ta... Mirë, mirë, zoni kur do vdesë, zoni ta, mësish zoni. E kom ke Sela gjithë si si hiku e shte të shurët. Sa një zëni. Taf. Kus është të shi për ti? Kus t'jene, kus je? Tafak. Taf. Dono ome që pune. A, që pune ti mje? E, një gjo. Sa ta kova për omi. E ne më pas e Selës i kara hemoragjit cerebral. Ha? Që thumi? Po për zonë. Po tash me unë që zdesh robi këtë të sekote si që ka kima bet. E, hajte falimnejt, falimnejt. Me o pashin gjithë pjenët. Hajt se shqipë. Hajt qofë shimirë ju, qofë shimirë. No, pe ti sa me shvigje unë. I ti sa me zdesh robi këtë. Thashu ti. Davi. La la. Kavaj. Me do. Moj do. Të kaj. Dovi. La la. Beki. Takke. Fike. Pa kja hemoragjia cerebrale. Qa është kja? O që mu. Qa është kjo cerebrale? Asë kja me halo. Hop e top. And group. Yeah.